tanto, mami. Os ojos, pero mi amor. Ditët e nxehta të verës për të vijë të shtëpisë së fëmijës në Durrës kalon nën kujdesin e punonjësve social, të cilët si qëllim kryesor, përveç kujdesit maksimal, kanë dhe krijimin e mundësisë që këto fëmijë të kenë një familje. Të ndihmuar dhe nga organizatat e huaja, ky institucion kujdeset që të krijojnë ambiente të posaçme. Donatorët që vinë dhe vizitojnë qendrën dhurojnë objekte dhe gjëra në nevojë për këta vogëlush. Por, në ndihmë për ta, është mjeku që i kontrollon ata në çdo ditë të javës. Drejtoresha e qendrës shpreh se angazhimi është maksimal dhe stafi jep më të mirën që këtyre të vegjëlve të mos i mungojë asgjë. Gjëja më e rëndësishme për fëmijët është që fëmijët të mos jenë gjithmonë thuash në institucion, por ne synojmë më tepër që këta fëmijë të deinstitucionalizohen. Pra, ne synojmë ke birësimi fëmijëve. Ajo është alternativa më e mirë e mundshme. Sa do të mbahen mirë fëmijët në institucione, nuk i mungon asnjë gjë, por ato kanë nevojë për një familje të përhershme. Ne kemi tre qendra sociale, të tri ato janë dy janë qendra rezidenciale, janë shtëpi familje. Këto shtëpi janë dhurat nga një shoqatë angleze, Hope and Homes for Children. Kemi edhe qendrën tjetër më të madhe që ndodhet në Shkozet, e cila është një godinë shumë e mirë. Aty ofrohet një shërbim edhe për qendrën ditore, për fëmijët nga familja të vulnerabël, edhe që janë me interesim nga prindit, por që vinë nga mëngjesi deri në orën 4 dhe pasaj kalojnë familjen e tyre, nga e hëna në të premte. Ky shërbim është falas, investohet nga shteti, të shi kjo qendër është e hapur. Megjithatë këtu ka vullnetare, studente, nuk ka nevojë fëmijët vetëm për ushqim. Dhe pse nuk mungojnë vullnetarët, prezenca e tyre nuk mund të jetë kurrë tepër në këtë institucion. Kontributi më i vogël për këta fëmijë mund të jetë një dhuratë shumë e bukur për ta. Për të gjithë ata që kanë dëshirën dhe vullnetin e mirë, deri këtë institucioni është gjithmonë e hapur.